Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Po ndihni i përmbledhjen e orës 16, unë jam Ani Bame. Kryeministri Rama shpreh bindjen se Shqipëria mund të sjellë Bashkimit Evropian vlerë neto sa i përket paqes dhe sigurisë. Sot në një forum në Berlin, shefi i qeverisë u bë pjesë e diskutimit mbi rolin e Ballkanit perëndimor në forcimin e të ardhmes gjeopolitike dhe ekonomike të Evropës. I pyetur për rolin e Shqipërisë në këtë drejtim, Rama tha se jemi shumë të vegjël për të bërë dallimin, por jemi mjaftueshëm konsistent në shumë mënyra. Rama shton se nuk pret datë konkrete sa i takon procesit antarësimit në Bashkimin Evropian. Sipas tij, jemi zyrtarisht sot, nesër apo pasnesër antar, kjo nuk varet vetëm nga ne. A do martohemi një ditë, jam i sigurt, do martohemi nesër, nuk jam i sigurt. E rëndësishme që dashuria jonë për Europën dhe Bashkimin Evropian është e pakushtëzuar, kështu që edhe mund të kemi një lloj efekti çifti pa qenë të martuar, tha kryeministri në Berlin. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Vrasja e një shqiptare në Itali, nën e dy fëmijëve, në kërkim shpallet ish bashorti. Viktim veti shtetësia Claudiana Veifa, e cila u qullua për vdekje në mes të rrugës kur kthehej nga puna në shtëpi. 35 vjeçaria me leje të rregull qëndrimi u ekzekutuan në një rrugë periferike të Castel Fiorentinos. Nga hetimet u mësua se ish-bashorti po i priste në rrugë Claudiana Veifën, ai nxori një armë zjarri dhe e qelloi me plumb në kokë, çka ishte fatale pasi humbi jetën. Veifa punonte si kamariere në një pizzeri dhe ishte integruar në komunitetin e Castel Fiorentinos, ndërkaq u vra disa 10 metra larg shtëpisë ku jetonte me dy fëmijët e saj. Sekuestrohen mbi 82.000 euro në Muriqan që po futeshin në Shqipëri me autobus. Dy persona janë në pranga dhe dy janë nën hetim. Në kuadër të operacionit policor të koduar Directions, policia Shkodër njofton për shtim të vigjilencës në këtë drejtim, pasi në muajin shkurt gjeti mbi 48.000 euro që një 35 vjeçari arrestuar tentonte t'i nxirrte nga vendi ynë pa i deklaruar. Lajmi nga rajoni. Tensionet në veri të Kosovës, NATO miraton forca shtesë. Njoftimin e dha shefi Aleancës Veri Atlantike Jens Stoltenberg. Ne gjithmonë do sigurojmë që komandanti ynë të ketë burime dhe fleksibilitetin e nevojshëm që KFOR të përmbush mandatin. Po ashtu zyrtari i lartë bëri thirrje për shtensionimin urgjent të situatës. Nën kryetari i listës serbe Milan Radojčić e pranoi se ishte në Banjsk me 24 shtator dhe se bëri të gjitha përgatitjet logjistike për ngjarjet e asaj dite që kulmuan me vrasjen e rreshterit të policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Deklaratën e lexoi avokati i tij në Beograd, ndërkaq vuri në dukje se për veprimet nuk njoftoi strukturat qeveritare serbe apo ato politike në veri të Kosovës, madje as nuk ja pranoi ndihmën. Referuar kryeministrit Albin Kurti Radojčić thekson, arsye kthimit tonë ishte inkurajimi i serbëve popullit asaj zone për të rezistuar terrorit të regjimit të Kurti duke mbrojtur njerëzit tanë që çdo ditë i ekspozohen atij terrori. Kjo ishte hera e parë që Radojčić reagon publikisht pas sulmeve më 24 shtator. Autoritetet bastisën dhe sekuestruan pronat të Milan Radojčić në veri të Kosovës. Edhe ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla tha se kontrollet kishin të bënin me sulmin ndaj policisë Kosovës dhe sipas tij do hetohet detajisht dhe deri në fund. Autoritetet thanë se kontrollet i kryen në koordinim me misionin e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit e ULEX dhe të NATO-s në Kosovë, KFOR. Kan kaluar 5 vjet nga koha kur presidenti Serbis Aleksandar Vučić pretendonte se nuk e njihte dhe kur nuk ishte biseduar me Milan Radojčić, nën kryetarin e listës serbe i akuzuar për sulmin e Banjskës mbi policinë e Kosovës. Ndërkaq, tani shprehet se ai nuk është akademik, por i mbron serbët në Kosovë. Nga ana tjetër, thotë se do merret në pyetje nga drejtësia, çka e bën shumë çorientues qëndrimin e Vučićit për numrin 2 të listës serbe. Lajme nga bota. Rritet në 55 numri të vrarëve dhe në më shumë se 50 të plagosurve nga sulmi kamikaz në një xhami në Pakistan. Gjithçka ndodhi në provincën Jug Perëndimore Baluchistan, teksa njerëzit ishin mbledhur për të festuar ditëlindjen e profetit Muhammed. Autoritetet shpallën gjendjen e jashtëzakonshme. Presidenti Rus Vladimir Putin ka angazhuar një ish-ndihmës të shefit të ndier të Wagner, Yevgeny Prigozhin, që të mbikëqyrë njësitë vullnetare për të luftuar në Ukrainë. Në këtë takim u theksua nevoja për integrim të luftëtarëve të Wagner në ushtrinë e rregullt ruse pas rebelimit të shkurtër të këtij grupi mercenar në Rusi në fund të qershorit të këtij viti. Dhuna e bandave në Suedi, kryeministri Ulf Kristersson sot takohet me shefin e ushtrisë për të diskutuar si mund të ofrohet ndihmë në uljen e vrasjeve nga grupe kriminale. Pritet të diskutojnë më gjerësisht për rolin e ushtrisë në këtë situatë. Dje në Stockholm u raportua për 3 të vrarë me shtyrë një 25 vjeçare. Kjo si pasojë një shpërthimi në shtëpinë e saj. Ende nuk dihet se si do mund të përfshihet ushtria. Parashikimi i motit. Edhe në vim vendi ynë do të ndikim në kushteve atmosferike të paqëndrueshme me alternime kthjellimesh dhe brëndësira që pasojnë me rishëshiu në pjesën më të madhe të territorit. Temperaturat variojnë nga 12 në 32 gradë Celsius.
Këtu kemi përfunduar, mirë dëgjofshim në edicionin e orës 17. Kjo është Top Albania Radio.